Kur ishte vetëm 17 vjeç, i shtyr nga shokët dhe kurioziteti, Dori do të provonte për herë të parë hashashin. Sot, 11 vite më pas, ai është i varur prej heroinës. Historia e tij e gjatë në rrugën e errët dhe të rrezikshme të drogës do të fillonte që në adoleshencë. Për televizionin Skampa, djali me emrin Dori tregon se si nisi të binte pre e një vesi, i cili jo pak herë i ka rrezikuar edhe jetën. Kur e ke filluar heroinën për herë të parë? Moshën 17 vjeçare, isha sa po kisha lanë gjimnazin. Dhe rria me moshatarët e mi, po matë mdhe, me quna matë mdhe se moshe ime, ishte kurioziteti që kishim fol që ishte adrenaline, buko, euforie, pa pame dhe isha kurios. Në atë kohë unë kisha lek në përdur dhe fillova ngesa nga i dit, 2 dit, 3 dit, sa hape më sytë i këtë i hapë 10 dit pa ndërpreje. Mas 10 dit pa ndërpreje, kur qohën mjes, për ditëme në kisha që pia sa qohësh nga gjumi. Dhe atë ditë në 10 durova, nuk piva. Kur shikoj mas 2-3 orësh, isha ba, si kum kishe kam një temperaturë 22 gradë, i këput, i vdek, nuk qohësh atë dhëtë në krevati, dhe thashtë ta diskutoja me kësë vetën kutikja, me shpinë, morën në makinën, qovën në spital, dhe me banin tisa që susë me futin së rumë, dhe më thanë ka që je filestarë për herë të parë njëtën tate, i javë ke që pi, ndoshta, unë ta edhe shë në qovëse se për sërit ma. Unë banë e atë rëkate ditë pushim, pas ta u riktheva prapë. Sa u riktheve sërish, ti u njohë që në fillim të me efektet që kishte? Ujta shumë, po u riktheva prapë se thoja nuk ngec me i javë, me ndoja se e kisha në kontrol akoma, po e i freskët jam një javë, dy javë, pas ta sa hape mjëllë sytë, kanë kalu 11 vjetë që jam përdoru si regullë. Ti përdorë vetëm heroin apo edhe drogat të tjera? Përdorë dhe kokain kur kam lekë, kur s'kam lekë përdorë heroin. Si siguron dozat? Pim qaf familjes në i lek, i co per mund të asajo me vetë në i shok, jo po duhet për ketë, jo po ne, po këte me rena, me mashtrinë, se unë asë kam punu në e njëtën time, asë i dite së kam punu. Ma për para kishte lek familja me për të vetë, si ishte nevoja fare, kuse tani ka ramë budgeti, ma ndryshë nga ekonomia i me mundomi të sajojmë në i qa vetë, po Po shokët e tu, janë përdorues të ndonjë lëndë narkotike? Por pa tjetë që janë, nuk diskutohet fare. Droga i ka mërthy gjithë, si të mos të vitet e funit. Kalova fare, rëshkita, lepia lavamanat, në banjo, shpitime, u falja mësesh dhe më kokë posh mes të rrugës. Kalova, ku thëmë fare, flisja për qartë, pika në Tiranë, kishim një robin tonë psikiatrët mirë, më majtja ty e ty javë, Pastaj më caktovi, unë akoma sot kam 5 vjet që përdor zalasta. Astelashet me policinë nuk kanë qenë të pakta. Për shkak të problemeve për të siguruar parat e drogës, Dori ka bërë 4 herë burg. Më bërë 4 herë burg. Pse? Po jenë fillim fare ku isha 18 vjet që më kapën me malë. Pastaj herë të tjera kam bërë dhe burg për vjendje. Ke menduar ndo i herë ta lësh këtë ves? Po, me unë dëshirën e kam shumë të madhe që të shkëputën, po nuk e ti se nuk po që e forës, nuk di që të them, kam dëshirë që ta le, po e shafë që ashtë shumë e vështirë. Do të kishe një mesazh për gjithë të rinjtë të cilët janë kurioz të aprovojnë këtë substancë? Çfarë do t'i thoje? Kuriozitetit kemë përveç drogave, le ta provojnë se nuk i qenë gjama, po që jenë kurioz këtë droga, ta bdinë se kam pa gabimin fatal fare, është gabim vdekje prurës, kuriozitetit për të provu droga. është kotë fare, është lumëturi falso, nuk është, nga që kanë gjuat atë që thonë, droga ka kënejësit më dharje i lumëtura ne, po ja është lumëturi falso dhe nuk zgjatë. Është momentale kur e fillestar, mujnë e parë, 2 mujtë e parë, 3 mujtë e parë, pasta e pi nga halli, nuk e pi ma nga qefi,
do kërkojnë që ta lënë, po nuk kanë për ta lënë dot. Mjekja toksikologe pranë qendrës së shërbimeve miqësore në Elbasan, Minga Matraku, shprehet se vitet e fundit ka një rritje të numrit të përdoruesve të drogës. Më të prekurit janë të rinjt mes moshës 15 deri në 35 vjeç. Hashashi apo kanabisi, që është droga fillestare për të rinjtë që fillohet herët në moshat adoleshente, jep dëmtime të rënda të psikikës. Dëmton aftësit për të nxënë, dëmton kujtesën, dëmton përqëndrimin. Dhe janë dëmtime që mbeten, janë dëmtime në një mas të madhe të pa rikuperueshme. Dhe kjo është shumë serioze. Ndërsa drogat e tjera, heroina, ka më tepër pasoja për fizikun. Duke qenë se një masë madhe e përdoruesve e marrin me injektim intravenoz, në përmjet injektimit të drogës, rrezikojnë të infektohen nga viruset e hepatitit dhe një përqindje e lartë të përdoruesve janë mbartës të hepatitit C, infektohen me virusin e HIV-it. Gjithashtu një tjetër rrezik shëndetësor për përdorësit e drogave është dhe tuberkulozi, që është duke u rritur si prevalencë, dhe më thënë, në populatën e përgjithshme, po veçanërisht në këtë komunitetin e përdoruesve të drogave. Muaj është shtuar numri personave që janë duke u trajtuar, ka pasur persona që janë rikthyer në terapi dhe persona që janë regjistruar për herë të parë, dhe numri ka kaluar 50-ën, është duke u rritur, domethënë. Është në rritje, për fat të keq që është në rritje. Droga mund të rrezikojë seriozisht jetën, ndaj as për kuriozitet nuk duhet provuar.